So this you did with man. Thank you.
Aja Roksimoni. Hajde bërëm. Aktiviteti I sotshëm nuk ishte, më thonë, ndonjë gjë e veçantë. Na mblidhna shpesh, bëjmë udhëtime gjata. Para këtij aktiviteti ishim në qytetin e Korçës. Ishim më shumë motorra se shifni. Tashti, kena kanë 23 motorra. Me fjalë ishte diçka e zakonshme si grup I organizum Vespës tashi në rrethin e Shkodrës. Ne na vetëm një grup të apasionuar mas Vespave, me fjalë bëhet fjalë vetëm për Vespa, edhe dalim me fjalë gjithkohane për rrethe, Malxinë, Kroaci, Shqipërinë kena shëtit komplet, par vjeti ishim në rrethin e në dhërmi atje në të syri kualtër, po për mua është era, po është I vinë Thethë. A si du do? Ashtë një mërkulli, një ultim shumë I bukur, një eksperiencë e veçantë, ishte me të vërtet diçka shumë e bukur. Për doa dhe rrezik për ju? Jo pas parësysh që Vespa shumë e ujtë? Për zoten, për mua nuk është nej rrezik, si më thonë, se nuk më duket edhe për rrezik, sepse Ka vite me I fjallë që edhe njaf mirë si motor edhe jam super me bua rrugë tila. Ishit vështërsi gjatë, po them, jo personalisht, po edhe grupi? Po, grupi. Diku shekoa me I fjallë, janë edhe që I kanë bua motorat, tash dhe nuk janë ambientu me motorin mirë edhe me rrugën edhe me gjana tjera. Për mu nuk kanë ai problem, se unë u banën
kohët me fjallë që jam me grupin edhe dalim për me bolë ti me si puna këti të sotmi. Do vazhdori për sëri? As bëhet fjallë që do të vazhdojmë edhe me organizime tila. Faleminderit. Atëherë, ju jeni? Sokol Tirana. Atëherë, keni vite besoj që merreni me Vespa apo jo? Kena shumë vite që merrna, mos më thon 15 vjet, jashtë një ndër aktivitetet e shumta që organizojmë, por nga që jena në praksitin së dimnit, me nume me bërë një përmlallë se këtu në Thethë, në këta venet bukra, ishte hera parë që i vim Kaslerg, rruga në shkoj mirë, ishte knatësi, ambienti mirë. Keni qënë herë tjera në Thethë? Ja, ishte hera parë, besoj që jena grupi parë që marrim këtë rrugë direkt. Rruga ishte fështirë, malore, rrugë jo mirë, por motorët e përballun e mirë. A kishte vështërsi grupi gjatë këtij pasporsisë edhe rruga nuk i ka kushte shumë? Kishim disa vështërsi të vogla, patëm një gomë, patëm në dy defekte të vogla, por i riparuam edhe gjithsa shkoi mirë. Do ketë aventura të tilla? Besoj se po, përderisa tani jena të kënaqen edhe jena grup që shkoi mirë, mendoj që do të kena. Atëherë, çfarë ishte aktiviteti i sot? Sot ne ishim një grup miq që ardhëm këtu në pikën turistike të Thethit. Është në fazën e përmlase, sepse na kena shkollën Valbon edhe në Korçë, në disa vende tjera. Jena një grup miq shokësh që jena, si me thanë, shumë apasionum mas Vespave, edhe do me thanë organizojmë qëtitje tila. Jo, me thanë, jo, me sa kam kuptuar një rëvullon i vetë? Po, kena mjeshtin tonë, i cili ashtë pjesë e grupit, quatë Fatmir Mesi, ashtë kolegioni, do me thanë, ashtë edhe mekanik, po ashtë edhe pjesë e grupit tonë. Se kam vënë rejtë që Vespa tuaj janë viteve 70-80? Po, janë relativisht ashtu, do me thanë 70-80-86-80. Cila është Vespa ma më vjetër? Vespa ma vjetër këtu është e 76. E kishtë vështërsi rruga, i pas parësysh dhe terrenin? Ka pak vështërsi, do me thanë, nga qafa Thores, po Vespat e përballunin mirë edhe çdo gjë shkoi me sukses. Do ketë përsëri aventura të tilla? Absolutisht po. Ne jemi grup shokësh që e organizojmë paktën 2-3 herë në vit. Është, domethënë, në agjendën tonë 2-3 herë në vit në vende të ndryshme, në pika të ndryshme të Shqipërisë. Faleminderit ju. Atëherë shohim se jeni më i moshuar i grupit. Sa vjeç jeni? 57. Sa kohë ka që merrin me Vespa? 30 vjet kam që merrem me motora, që kam përdoru motor, si më thonë, po me Vespën kam janë 6-7 vjet. Ashtë me të vërtet një mërkulli. Vespa është motori që shkanë në për male, shkanë në për fusha, shkanë këtë dush, nuk do me ditë a ka vishërsi, a ka rrugë të keqë, a ka rrugë të mirë. Ashtë të dhe kërë, se të kërë pasë parësyshë, ashtë edhe motor shumë i ullë. Kishtë të vështërsi në rrugën e Thethit? Ja, kena arë shumë mirë, kena kalu një ditë shkëqyshme, hangë me i drekë, pa këthejnë atë shavash, shumë bukur, që një mërkulli. Do këtë aktivitetet e tila? Pa tjetër, këtarinia, se unë kam marë sëtë kam pasi fje ko, pa këtarinia shkojnë. Vere që ka të vesë pa shumë dë vjetëra, si këni arritë që të imbani e ende në... Pa, na kena një dy mjeshtra shumë mirë në Shkodër. Ashtë Fatmir Mesi edhe Gaspër Dema. Këta dy merën me këta Vespa, i riparojnë shumë mirë, e njofin shumë mirë Vespën, edhe dhe me thonë, kena arritë që këta motora me shku këtë dush. Do ketë përsëri aktivitet tila, dhe ku do tjetë në qo se po? Pa tjetër, ta rinia, dalin ta pa tjetër, shkojnë Malzije, shkojnë në Valbon kanë kene, në Korç kanë kene, në Sarand kanë kene, a kuptan, është diqa bukur. Në Thethë,
Vini për herë të parë? Për herë të parë. Kam kanon me kamion në Thethë, po me motor për herë të parë. E si ishte? Si. Shumë bukur, shumë bukur. Një natyrë e bukur, një çfarë më thon. Është Vespa, është aman për këtë rrugë, sepse Vespa në italisht do të thon gath. I hanët amaloret që se ka problem hiç. Faleminderit. Faleminderit ju. Atëherë ju vini për herë të parë në Thethë? Po, për herë të parë në vinë Thethë. Për herë të parë vinë me motor, s'kisha kene asi herë. Ishte jam, përsërsi rruga? Rruga tu u lishte pak e pashtrume, po që i shalët në tardë me dështrojët. Jam një simpatizant i Vespave. Sa vite ka që i përdojë? Ka vite shumë, ka 30 vjetë që unë përdojë i motora. Jam marrë li motora, po Vespa më pëlqen më tepër. Sa, cilit vitë prodhimi është Vespa? 85, 86 ishte është prodhimi Vespa me. Si arrini që të shëti mba një ndër? Po, kena do shokt mirë që na i majnë, mirë majnë, na i na marrë li vetë, kështu që... Ka shpenzime? Po, shpenzime të vojla ka, po, ne nuk e në imhiq, jena shumë të naqën. Si simpatizojmë në kulmë Vespat. Do ketë edhe ultime tila, po aventura tila? Ma mërë mërë nësi po, ne kena shku gjithë kundë, dhe do shkojmë, do të kërkojmë bilim e shkullë ajo shtetit. Kena shkullë dhe në lëqinë, por do shkojmë më lërgë, do të bana si grupë. Për një apasionant i Vespës, nëse do t'i bashkohet ti grupit, ka procedura, ka... Ja, do të krejojmë një shoqatë, ja kena i shoqatë, po do të vëmë kryetarin që duhet e tane, do të organizojmë bukur, si mas rregullat. Ka kushte, apo kushte ja. Vetë me që vet motorit tjetë? Vetë me letra, me dokumenta, me tana, vesë pa regut, edhe ne do të... Drejtuesit tjetë patent. Normal patent. Kështu që. Falemirë. Mira.
Ha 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 ha. Esse gol.